Kam gan aizvien sauc pas ņēve, pas takimit suksesšam, še patam džis bašku par parku në energetik të Karavastas, të lanqojmë një tjetër projekt, kaq shumë të rëndësishëm, dhe ndoshta një ëndër, një nga ëndrat më të mëdha të gjithë specialistëve të energjetikës në Shqipëri. Dhe para meje, pavarësisht se jemi pak në këtë sallë, kam shumë nga ata. Prodhimi i energjisë elektrike në Republikën e Shqipërisë është kryesisht mbi 99% deri më sot i bazuar në fuqitë e prodhuara nga hidrocentralet. Pra është një energji e pastër, energji e rinovueshme e prodhuar nga uji. Vendi ynë është një nga vendet e klasifikuara në top list për sa i përket burimeve ujore pas Norvegjisë, pavarësisht se një vend i vogël, por me rezerva të rëndësishme ujore. Megjithatë, hidrocentralet tona, ato tre kryesore të cilat menaxhohen nga Kesh, hidrocentrali i Fjerzës, hidrocentrali i Komanit dhe ai i Vau të Dejës, prodhojnë rreth 65% të energjisë të nevojave të vendit tonë. Para viteve 80, ndoshta duke filluar që në vitet 60, inxhinierët hidro në Republikën e Shqipërisë gjithmonë kanë insistuar se ndërtimi i një hidrocentrali të katërt në kaskadën e Drinit, më saktë në pjesën e Drinit të Zi, do të ishte një zgjidhje optimale për këtë kaskadë. Kështu që pas shumë përpjekjesh, jam e sigurt që sot në media një historik i gjatë i të gjithë procesit që Skavica ka pasur ndër vite do të njoftohet, pasi ne i kemi furnizuar të gjithë media dhe të gjithë faqet me të gjithë hapat dhe teknikalitetet që janë hedhur në vite, duke filluar nga viti 60, më pas në vitin 80 dhe më pas gjithë përpjekjet që janë bërë në vitin 2005, 2007 dhe 2009, por duke mos pasur asnjëherë një rezultat mirëfillt. Në 2017, Qeveria Shqiptare aplikon në WBIF, për fondin e WBIF-it, për të bërë një studim të mirë fillt të këti projekti. Duke na dhënë sot një rezultat në duar tona, fazën e partë të këti projekti, i cili na ofron disa nga skenarët për realizimin e kësaj ëndre të madhe, e një hidrocentrali të katërt në kaskadën e Drinit, i cili nga fushia nuk ka në gjashmëri me Fjerzën apo me Komanin, pasi Komani prodhon 600 MW dhe Fjerza 500, në rastin e Skavicës ne synojmë që të arrim maksimumin në 210 W, por qëfar Skavica ofron? Ofron optimizimin e kësaj kaskade, duke bërë që të gjitha hidrocentralet e tjera, pra tre hidrocentralet e tjera, të optimizojnë prodhimin e tyre, duke e rritur minimalisht deri në 80 mega. Gjithashtu, ajo që Skavica do të arri në rast se do të jetë një projekt i suksesshëm të cilin ne synojmë që ta realizojmë brenda katërvjeçarit të ardhshëm, sigurisht do të ofrojë një zgjidhje për përmbytjet e shumta për zonën e Fush Shkodrës dhe Fush Lezhës. Flasim për 10.000 banesa të cilat do të përfitojnë nga ky projekt. Gjithashtu, 70.000 familje do të përfitojnë nga energjia e prodhuar nga Skavica dhe nga optimizimi i kaskadës. Së bashku me gjitha planet dhe projekte tona që tashmë kanë marrë jetë për diversifikimin e energjisë, prodhimet të energjisë elektrike në Republikën e Shqipërisë, sigurisht hidrocentrali i Skavicës na sjell akoma një hap më pranë realizimit të ëndrrës që ne kemi, jo vetëm për të përmbushur të gjitha kërkesat e tregut shqiptar, pra për të mos u drejtuar më importit, por nga ana tjetër për të kthyer Republikën e Shqipërisë në një fushi eksportuese të energjisë së rinovueshme, e cila në ndryshim nga energjia që prodhohet nga termocentralet, sot ka një kuotim mjaft të lartë financiar në tregjet e energjisë elektrike. Unë do të desha që t'i lija fjalën dhe të kalonim në detaje teknike mes prezantimit të drejtorit, dhe për t'ju dhënë një shije nga skenarët të cilat ne tashmë i kemi shumë të detajuar nga WBIF-i.
Është e rëndësishme të theksohet që sot nis ky proces me synimin që brenda këtij viti ne të realizojmë një garë të hapur, transparente dhe ndërkombëtare, ashtu si qeveria shqiptare bën, brenda muajit tetor. Për të arritur në një instrument të rëndësishëm të kësaj gare, përmes dizajnimit të projektit të detajuar dhe të ndërtimit të veprës. Kjo është një vepër e cila do të ndërtohet me fondet qeverisë shqiptare, duke u mbështetur tek partnerët tanë financiar, po përmend Bergjin i cili është ofruar për të financuar këtë projekt, duke qënë se të bashkëpunimi me WBIF-ën është një paket që ata zakonisht operojnë së bashku. Me gjitha të, ndërtimi i hidrocentralit Skavicës nuk do jetë vetëm një lajm i mirë për sistemin energjetik shqiptar apo për sektorin energjetik. Do jetë një lajm i mrekullueshëm për të gjithë ekonominë shqiptare, për rritjen ekonomike që ai do të sjellë, për injektimin financiar që ai do të sjellë jo vetëm në zonën ku do të ndërtohet, pra në zonën e Kuksit dhe të Peshkopis, por në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Po flasim për një ëndër, po flasim për një projekt madhor. Të lutem, drejtor, për të kaluar në prezantimin e detajuar dhe teknik. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre, i nderuar zoti kryeministër, të nderuar pjesëmarrës. Unë jam këtu sot për të bërë një prezantim të studimit të fizibilitetit të Skavicës, që është parashikuar, siç e tha ministrja, në vazhdimin e kaskadës Drinit, një kaskadë që sot korporata elektroenergjetike Keshi menaxhon dhe që ka një prodhim që mbulon 60-65% të nevojave të vendit, por që menaxhon tre nga hidrocentralet më kryesore ose tre hidrocentralet më të mëdhej të vendit. Kapaciteti instaluar i këtyre hidrocentraleve është 1350 megawatt dhe prodhon afërsisht 4200 gigawattor në vit. Kaskada është konceptuar që në vitet 60 me 5 hidrocentrale, nga cilët 4 janë ndërtuar, 3 janë që menaxhohen nga ne, por Skavica kur nuk arriti të ndërtojë. Ka qenë një iniciativë e qeverisë shqiptare, e cila e mbështetur nga Bashkimi Evropian, ka marrë përsipër të bëjë këtë studim që unë paraqis sot, nëpërmjet një kompanie shumë prestigjioze franceze, Tractebel, me një reputacion të madh ndërkombëtar për studimin, për këtë lloj studimi të hidrocentraleve. Sigurisht kemi angazhuar dhe pjesën më të mirë të stafit që ka pas Keshi, por dhe një pjesë të mirë të ekspertëve të cilët kanë qenë me kohë pjesë e ndërtimit të këtyre veprave dhe njëkohësisht dhe të disa drafteve dhe koncepteve të Skavicës. Qëllimi i prezantimit është që të paraqes në radhë parë rëndësinë dhe ndikimin e këtij hidrocentrali në ekonominë shqiptare, dy alternativat të studiuara më. Ka pas disa alternative, por janë gjetur dy alternative që janë analizuar që duket më të përshtatshme për rastin e ndërtimit të tij, si dhe disa rekomandime dhe parametrat kryesor të teknikë të ndërtimit të hidrocentralit. Të gjithë dinë që problematika kryesore në sektorin e energjetikës për ne është që sot Shqipëria konsumon energji elektrike më shumë nga sa prodhon. Importi mesatar vjetor i llogaritur në 10 vitet e fundit ka qenë 1700 gigavator në vit, afërsisht 100 milion dollar ne paguajmë për importet e energjisë elektrike. Nga kjo vjen rëndësia e këtij investimit. Ndërtimi i Skavicës besoj se ka rëndësi në tre elemente që së shpasi pas pjesës studimit. E para, rritjen e sigurisë energjetike në vend që është edhe strategjia e qeverisë shqiptare. Është brenda si objektivit strategjik i qeverisë. Është reduktimi i importit dhe njëkohësisht rritja e eficiencës të gjithë kaskadës dhe hidrocentralit të tjerë që lidhen me këto hidrocentral. Po për e filloj së pari nga vendodhja, kush e parashikuar të ndërtohet dhe që ka qenë një diskutimi ka hershëm. Hidrocentrali është projektuar, është propozuar të ndërtohet diku mes Peshkopis dhe Dibrës, ka një largësi nga Peshkopia rreth 21 km në jug, dhe në jug të Kuksit dhe rreth 26 km në veri të Peshkopis. Është një zonë e cila është një zonë e cila është llogaritur të ketë
kanionet të ngushta pranë fshatit Skavicë, dhe emri i projektit në fakt vjen nga zona ku pra shikohet ndërtohet diga. Dy janë elementet kryesorë që përcaktojnë ndërtimin dhe këtë dhëna teknike të hidrocentralit. Në radhë parë janë studimet hidrologjike, prurjet, të cilat kanë qenë subjekt një diskutimi teknik me stafet tona dhe të konsulencës, përse për praqë kosa ato përcaktojnë edhe fuqin dhe të dhënat e distritalit, konkretisht është marë si vlerë e saj është logaritur 96 metra kub në sekund sasia e prurjeve që logaritet të hynë në distritalit. Elementi dytë i rëndësishëm janë studime gjeologike, që janë realizuar nga konsulenti, por në bashkëpunim do të theksoja me gjithë grupin dhe stafet e cilat tanë, me gjithë ekspertët tanë, të cilët bien dakord dhe kanë konsideruar që pjesa e vendodhjes e digës ndodhet në pikërisht në një nga kanionet pranë Skavicës, që është dhe pjesa më e ngushtë e Luginës. Propozimi i studimit është që diga të jetë me hark betoni dhe po bëhen llogaritë përfundimtare të digës, më të detajuara që do t'i kemi së shpejti, por pjesa thelbësore është vendosur dhe njëkohësisht diga do të konsiderohet një deg me porta të shkarkimit të vendosura në trupin e digës. Ndërtesa e centralit është parashikuar të jetë rreth 3 km poshtë digës për arsye të vendosjes përshtatshme së saj dhe do të kalojë nëpërmjet një tuneli 3 km gjatë deri në vendin ku janë vendosura turbinat e centralit të gjenerimit. Nga ana tjetër, gjatë ndërtimit është parashikuar në krahun e djathtë të derdhjes se liçenit të jetë edhe pjesa e kanalit të devijimit ose tubit të devijimit. Kjo është në përgjithësi vendodhja dhe të dhënat kryesore të projektit. Janë, siç thash, janë analizuar dy, janë identifikuar dy propozime në studim. Baza mbi cilën është bërë studimi kanë qenë prodhimi ose vlerësimi dy skenarëve, eficienca në kaskadë, pra ndikimi në eficiencën e kaskadës, ndikimi në përmbytjet e Shkodrës, si një nga kushtet kryesore të konceptit të projektit, dhe ndikimi social-ekonomik në zonën e Dibrës dhe të Kukësit, cili është impakti që kjo mund të jetë në Dibrën dhe Kukës. Konkretisht, alternativa A, që paraqesim këtu, parashikon një ndërtim me digë më të ulët dhe një liçen më të vogël, që do të ketë këto parametra kryesorë. Diga do të jetë deri në kuotën e 388 metrave mbi nivelin e detit, ku këtu diga vetë është 92 metra, ndërsa niveli maksimal i ujit shkon deri në 385 metra. Kjo kondicionon që ne të kemi këtu një pasyrë ujore, një rezervuar rreth 17-18 km katrorë në gjithë zonën. Dhe prodhimi dhe volumi i rezervuarit është 326 milion metra kub. Më tej do ta krahasoj edhe me Fierzën për të kuptuar pjesën se si rrin me njëra tjetrën në propozimet. Fuqia e instaluar në projektin më të vogël të saj është 120 megawatt, me digë më të vogël i qenë më të vogël. Ka dy turbina Francis, janë turbina që prodhojnë zakonisht dhe kena përdorë dhe në hidrocentralet e tjera. Dhe ka një faktor kapaciteti 45% që është një kuotë që tregon mënyrën se si shfrytëzohen turbinat. Prodhimi mesatar vjetor do të jetë 479 gigawattorë në vit. Kosta e projektit të vogël është 308 milion euro, nga këto afërsisht 250 milion euro shkon për ndërtimin e hidrocentralit, rreth 50 milion euro shkon për masat e tjera social shkronësime dhe për ndërtimit infrastrukturore. Kjo është alternativa e parë e minimaliste, do të thoja. Alternativa e dytë që ka sjellë studimi për ne është diga më e lartë. Është një liçen më i madh, një digë më e lartë, kuota shkon 443 metra e digës. Do të thotë në krahasim me 388 që ishin depara, këtu jemi 443 metra të digës, e cila niveli i ujit shkon deri në 440. Dhe kjo digë është vetëm diga është 147 metra e lartë, ndërsa pasyra ujore që krijon e liçenit në tej është 54 kilometra katror. Fierza sot është 74 kilometra katror, është afërsisht e krahasueshme me Fierzën, është pak më vogël, por kështu dhe vëllimi i prodhimit të urit që mban. Nëse sot Fierza ka 2.7 milion metër katror, në rastin e liçenit të madh të Skavicës, ne shkojmë me 2.3 miliard metra kub, në të volumit. Fuqia instaluar në rastin e dytë është më e madhe sigurisht se sa në rastin e parë, është 210 megavatorë, është po prapë me dy turbina,
Francis, që janë më të mëdha nga 105, përsëri pjesa e vendosjes së instalimit të centralit dhe godinës së turbinave do të jetë rreth 3 km poshtë, po me të njëjtin koncept të një tuneli 3 km gjatë. Kosto e ndërtimit të kësaj alternative është 510 milion euro. Këtu afërsisht 350 milion euro shkon ndërtimi dhe 150 milion euro është llogaritur pjesa e kostove të shpronësimeve dhe të infrastrukturës. Optimizimi dhe rritja e eficiencës të gjithë kaskadës ka qenë një nga prekupimet kryesore dhe një nga analizat kryesore që ka bërë studimi Tractebelit. Alternativa me digën më të vogël, alternativa A, nuk pritet të ketë një ndikim të dukshëm në rrjedhjen e prodhimit në hidrocentralet të tjera vazhdim të kaskadës. Nëse alternativa B do të kishte ndikim të konsiderueshëm pozitiv, sipas llogaritjeve, vetëm nga eficienca që do të krijonte skavica për hidrocentralet e tjera në vazhdim, pritet që të ketë një shtim të prodhimit e përmendur dhe ministra 80 gigavator në vit, që është baraz me një furnizim të 18.000 familjeve në vendin tonë. Një gjë prapë tjetër analizuar dhe duket me interes për sa i përket alternativës B është ofrimi i shërbimeve ndihmëse dhe energjia për balancim. Në sistemin që ne kemi sot, një nga faktorët më të rëndësishëm që i hap mundësi, do thoja investimeve të reja që janë tashmë gjithmonë më shumë, si në është aftësia balancuese e sistemit. Aftësia balancuese e sistemit në rastin me alternativës B është jashtëzakonisht shumë e lartë dhe jep mundësi shumë që të absorbojë ose të pranojë sistemi dhe ndërhyrjet dhe investimet e tjera suksesme siç kanë qenë kohët e fundit dhe ato tjera në vazhdim që të vinë për kisha parasysh energjinë e erës apo energjinë fotovoltaikëve që pritet të vinë. Kështu që është e qartë që alternativa bën me dikë më të lartë do të ofronte një avantazh më të madh edhe në lidhje me këtë ofrim të shërbimeve të balancimit. Ndikimet në zvogëlimin e përmbytjeve në zonën e Shkodrës. Është një element dhe një studim veçantë, i rëndësisë veçantë për sa i përket rëndësisë që ka dhënë qeveria shqiptare dhe shqetësimit për këtë fenomen që ka të bëjë si me jetën dhe sigurimin e jetës dhe të pronës banorë pashtu dhe me kostot që krijon ky. Efekti skavicës në kuadër të reduktimit të uljes përmbytjeve në zonën e Shkodrës e shohim në dy anë. E para, ajo arrin të bëjë një absorbim të gjithë prurjeve në skavicë dhe minimizon drejt për drejt nevojën për shkarkime të panevojshme, për shkarkime të tepërta. Ajo mund të absorbojë gjithë pjesën e rreshjeve të tepërta dhe të reduktojë pjesën e derdhjeve të kota dhe gjatë punës, por edhe shkarkime të cilat nuk prodhojnë energji. Së dyti, në parantezë doja thoja që në funksion të ndryshimeve klimaterike së fundi është parashikuar që është e nevojshme disa investime shtesë në hidrocentralet ekzistuese. Janë llogaritur rreth 300 milion euro për devijimet dhe shkarkimet në raste përmbytyesh të mëdha. Opsioni i skavicës sot është në gjendje të ofrojë që të reduktohen në mënyrë të ndjeshme dhe investimet të cilat ishin parashikuar të bëheshin ose duheshin bërë. Me bërje skavicës dhe versionin B, ne mund të reduktojmë rreth 100 milion dolar vetëm në ndërhyrjet e reduktimit të shkarkimeve në Komandë dhe në Fiers. Për sa i përket ndikimit social-ekonomik dhe mjedisor, sigurisht skavica është një vepër e madhe dhe ka një ndikim të madh në social-ekonomik dhe mjedisor. Së pari po e filloj me punësimin, është një vepër e cila më njëherë mund të krijojë mundësi të punësimit gjatë ndërtimit. Është një vepër e cila mund të krijojë më njëherë, jo vetëm gjatë ndërtimit, por edhe gjatë operimit. Hidrocentralet tona në rajone janë punëdhënësit më të kryesor të zonave. Po kështu, mundësitë për hapjen e aktiviteteve tjera ekonomike, peshkimi, turizmi, element tjerë janë të parashikuar që duhet të ndodhin. Megjithatë, duhet të kemi parasysh që dy ndërhyrjet kanë të bëjnë me dy liçene të mëdha të krijuara. Liçeni i krijuar nga
diga me vogël, nga skavica me vogël shkon deri në Peshkopi, ndërsa liçeni krijuar nga skavica madh shkon deri në kufi me Maqedoninë dhe efekti është jashtëzakonisht i madh i këtij të dytit në të gjitha anët. Ai që kërkohet është një angazhim i madh i qeverisë që në fakt në këtë rast do të jetë një punë jashtëzakonisht e madhe për të bërë të mundur adresimin e problematikës që del, por edhe adresimin e mundësive dhe oportuniteteve që shfaqen. Kjo ka një oportunitet të jashtëzakonshëm, sikurse ka dhe një nevojë për t'u analizuar dhe për t'u kujdesur që ky projekt të ketë mundësi të realizohet me sukses. Ka mundësi të mëdha jo vetëm ekonomike, ka mundësi për planifikimin urban, ka mundësi për krijimin e zonave të reja, ka mundësi për shumë aktivitete dhe sektor tjetër të zhvillimit dhe jo vetëm për rrjetet centrale. Dhe së fundi do doja kush janë të paraqisat në mënyrë të përmbledhur se cilat janë rekomandimet e studimit. Sigurisht rritja e sigurisë së furnizimit të vendit me energji, kjo realizon një dhe uljen e importit, e cila parashikon të uli gjysë për gjysë importin, është 50 milion euro. Ne parashikojmë që efekti i skavizës të madhe të jetë në uljen e kësaj, në uljen e importit. Shfrytëzimi i efiçiencës gjysë kaskadës është dukshëm, rritja, siç e thash, e fuqisë dhe prodhimit të kaskadës. Sigurisht mundësitë e balancimit, burimet e rinëmbushme që ofrohen për t'u vënë, rritja e punësimit e ke përmendur në avantazhet e projektit të madh. Ne jemi të ndërgjeshëm se alternativa më e madhe në fakt ka një përmbytje sipërfaqe më të madhe, ka ndikim më të madh, por sigurisht një proces i kujdesshëm se konsultimi, shpronësimi dhe bashkëpunimi me mund t'i japë oportunitetet në zonës. Ajo që mendojmë si nëpërmjet ekspertëve të Keshit, po në fakt edhe të gjithë inxhinierëve që historikisht janë marrë me këtë projekt, është që alternativa dytë me dik ofron disa avantazhe të dukshme për sistemin elektroenergjetik edhe për pavarësinë, do të thoja, energjetike të vendit dhe që është një investim që besoj se duhet mbështetur. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, është kënaqësi vërtet që në një hark kaq të shkurtër kohor ne rikthehemi këtu për një tjetër projekt madhor të sektorit elektroenergjetik pas garës super suksesshme ndërkombëtare për parkun e madh me energji diellore të Karavastas, por pa tjetër që shia e sotme është e ndryshme dhe sigurisht është vërtet një shie shumë e veçantë për faktin se bëhet fjalë për një ëndër zyrtar të shumë qeverive të Shqipërisë, qysh në fund vitet 60. Një ëndërsirtar që lidhet me finalizimin e projektit të kaskadës së Drinit, pasi e dim të gjithë që projekti është ende i pa finalizuar si rezultat pikërisht i mungesës së këtij komponenti të katërt, komponenti të skavicës, e cila del në pah, qysh në shkrimet e Dimitër Frangut, me sjetë si pron e Skënderbeut, dhe një bastion i rëndësishëm i qëndresës, ku gryka e Drinit, rrethuar nga male shumë të lartë, u shndrua në një kështjell natyrore të arbërve. Dhe kanë kaluar shumë vite, qysh nga viti 1963, kur për herë të parë është skicuar plani për hidrocentralin e Skavicës. Në pas Vaudejës në 1971, Fierzës në 1978,
Dhe koma në 1985-ën, Skavica mbeti thjesht një plan I pa realizuar, gjërat rrodhën ndryshe, dhe me ndryshimin e sistemit u bën nga gjitha qeverit përpjekje, ka një përpjekje konkrete në maj të 2005-ës nga qeveria e mëparshme, për një procedurë dhënie me koncesion të hidrocentralit, si pas një propozimit pa kërkuar, por rezultoi një flusk sapuni. Tre vite më vonë, në 2008-ën, qeveria e mëparshme hapi një tender për ndërtimin e hidrocentralit, ku morën pjesë 6 kompani të huaja, dhe në 2009-ën duhej shpallur fitusi, po asnjëherë nuk u shpall një till, dhe kështu vazhdoi historia, ndërkohë që deri në vitin 2013, mund ta themi me plot gojën, dy projektet e mëdha strategjike për vendin dhe për gjithë zonën verilindore, Skavica dhe Rruga e Arbrit, shoqëruan në vimësi qoftë dëshirat e sinqerta të qeverive, qoftë edhe fushatat elektorale, por asgjë nuk ndodhi. Ne e kthyem Skavicën në tavolin dhe në vitin 2017 në samitin e Triestes, heci i Skavicës u miratua si një ndër projektet prioritare të procesit Berlinit, ku qysh në strukturimin e procesit në 2014-ën, ne u pozicionuam për të ndjekur me përparësi këtë rrugë, duke garantuar në radhë parë jo thjesht financimin e një studimi, por cilësinë e tij. Dhe faktikisht, siç e tha dhe ministria në 2017-ën, projekti u pranua dhe sot ne kemi një pamje të detajuar nga një kompani me një biografi të njohur botërisht, kompania franceze, ku na jepet qartësisht pamja, por edhe rruga për të ndjekur. Dhe më vjen shumë mirë që kjo qeveri do të nisë punën pas 40 vitesh për ndërtimin e një hidrocentrali të madh, me rëndësi strategjike për sektorin, por edhe për ekonominë e vendit tonë në tërësi, duke e bërë realitet një potencial të gjithditur dhe të gjithmonë thënë nga të gjithë, që Shqipëria ka për të pasur një rol kyç në rajon, në fushën e prodhimit dhe import-eksportit të energjisë. Sigurisht edhe ne i kemi bërë përpjekjet tona për të adresuar nevojën e ndërtimit të Skavicës në një rrugë të zakonshme për sistemin që kemi zgjedhur, me kontribut të sipërmarrjes, por duke parë qartësisht rëndësinë, duke parë me shumë vëmendje historinë e dështimeve të mëparshme
të gjitha qeveritë më parshme, dhe duke vlerësuar, nga ana tjetër, domosdoshmërinë në kushtet aktuale, në kuadrin e planit të përgjithshëm kombëtar, ekonomik dhe social, që ne jemi në fazën e finalizimit, ku ka hyrë tani më dhe elementi i rimëkëmbjes si rezultat i goditjes fort që për ne ishte e dyta pas tërmetit nga Covidi, kemi vendosur që këtë vepër të madhe ta financojmë 100% me burimet e shtetit shqiptar. Më kujtohet shumë vitën parë një nga inxhinierët e njohur të botës së energjisë në Shqipëri, më pa thënë që kaskada e drinit pas Kavicën është si një tufë delesh pa bariu. Dhe pikërisht edhe për faktin se Skavica ka një rol vendimtar në menaxhimin e të gjithë burimit të energjisë duke parandaluar përmbytjet kur ndodhin shkarkimet masive si rezultati mbi ngarkesës së rreshjeve, meriton besoj këtë përkufizim si bariu i asaj tufe hidrocentralesh. Është patjetër një zgjidhje përfundimtare për sa i përket përmbytjeve të imponuara nga pamundësia për të ruajtur ato miliona e miliona të ardhura që derdhen kur është e pamundur të përballohet mbi ngarkesa, dhe njëkohësisht është edhe balancusi financiar i të gjithë kësaj pasurie që më në fund përmes Kavicës vihet përfundimisht nën kontroll dhe gjithë procesi i import eksportit bëhet shumë më i parashikueshëm dhe Shqipëria nuk do të jetë më e detyruar të importojë me detyrim përcaktim dhe nga ana tjetër të eksportojë me detyrim përcaktim pa vendosur dot kohën, pa vendosur dot se si importi apo eksporti të hynë në një agjendë parashikueshmërie strategjike. Nga ana tjetër është e padyshimt që kjo vepër do të ketë një impakt të jashtëzakonshëm për atë zonë dhe siç e thash më parë, me Rrugën e Arbrit dhe me Skavicën, verilindja e vendit hyn në një fazë tërësisht të re në aspektin ekonomik dhe social. Drejtori i Keshit e Preku është e vërtetë që hidrocentralet janë punëdhënës të rëndësishëm në Shqipëri, jo thjesht në fazën e ndërtimit, por edhe në fazën e operimit. Skavica do të jetë një punëdhënës i madh në fazën e ndërtimit dhe do të sjellë shumë punësim pas kësaj si rezultat i gjithë zhvillimit komplementar që do të ndodhë në zonë ku pa tjetër do të ndërhyet edhe në infrastrukturë, do të ndërhyet edhe në aspektin e administrimit urban të territorit. Bëhet fjalë për qindra vende pune direkte dhe mijëra indirekte të krijuara nga gjithë zinxhiri i prodhimit që do duhet vihet në punë për të mundësuar këtë vepër. Dhe të kombinuara bashkë avantazhet që sjell në ekonomi për gjithë verilindjen Rrugë e Arbrit me Skavicën japin përfundimin e thjeshtë që verilindja e vendit hyn në një epokë të re ku dua ta risjell
këtu edhe aeroportin e Kukësit si një komponent plus. Pasi ajo që vjen me krijimin e gjithë zonës së re liçenore dhe me funksionimin e gjithë kaskadës edhe si një rrugë apo si një shteg, në thonjza, turistik, bën që thuhet me plot gojën që edhe turizmi do të impaktohet në mënyrë të rëndësishme. Dhe këtu po sjellim një shembull thjesht. Ne po bashkëpunojmë me drejtorin për një transformim të rëndësishëm urban dhe turistik në Koman, ku faktikisht sot kemi një nyje transporti për turistët që shfrytëzojnë Komanin si një pikë lëvizje të ashtu quajturave tragete përgjatë rrjedhjeve lumore, them të ashtu quajturave sepse nuk janë tragete, janë baraka lëvise që me ndihmën e të madhit Zot vazhdojnë të kryejnë punën pa sjell lajmin kobzi të ndonjë tragedie. Dhe aty ndërhyrja që do të bëjmë do të jetë një ndërhyrje komplekse ku nga një pikë kalimi nga autovetura në barakën lundruse do të kemi një pikë turistike të mirëfillt, një muze të gjithë historisë së zhvillimit të sistemit të krijimit të zhvillimit të sistemit elektroenergjetik shqiptar, një rrugë këmbësorësh panoramike dhe një kompleks të tërë që do të bëjë pa pikë dyshimi rolin e një magnetit fort për shumë kënd që me drejt nuk merr rrugën për të shkuar lart nga terrori i tranzicionit në barakën lundruse dhe nga sigurisht mungesa e një promovimi si duhet të gjitha asaj zone si rezultat i mungesës së kësaj infrastrukture. Liçeni i Skavicës, pa tjetër që do t'japi shumë të dhëna të reja lidur me zhvillimin e mëtejshëm. Dhe po sjell këtu një shëmbull thjesht, po të shikojmë transformimin fantastik të mjedisit dhe pejzajit në anën e juglindore të Tiranës të kaskad tek hidrocentrali i Devollit, jemi po në të njëjtat kushte. Jemi në kushtet e një transformimi në funksion të turizmit, në funksion të ekonomisë, në funksion të lëvizjes. Sigurisht që pa tjetër rruga e Arbrit dhe Skavica do të jenë në dialog për të fuqizuar shumë agroturizmin. Pa tjetër që do të kemi një zhvillim të rëndësishëm në gjithë këtë jastëk të gjelbër të kryeqytetit përmes rrugës së Arbrit dhe sigurisht që me Skavicën këtu shtohet në mënyrë të ndjeshme potenciali për një hartë të integruar që është infrastrukturore, që është turistike, që është agroturistike, dhe sigurisht që i jepet fund keqtrajtimit ekstrem të rezervave të energjisë pastër në Shqipëri si rezultat i një ecje në mënyrë të improvizuar dhe i copëzimit shpeshherë shumë dëmtues të këti potenciali me ato hecet e vogla që në shumë raste kam funksionuar si shushunja që thithin pikërisht gjakun e organizmit të vëndit
duke lënë shpeshherë tokat tëra pa burimin e nevojshëm ujor, duke lënë shpeshherë komunitete pa mundësinë për të punuar tokën si rezultat i tharjes burimit, duke bërë dëme të mëdha edhe nga vipamja e ekosistemit. Natyrisht që të jemi të qartë, Skavica nuk do ta bëjë Shqipërinë si quaj mini superfuqi energjetike. Ka qenë një ambicie e shpallur e krijimit të një mini superfuqie nga qeveria e mbarshme, një tokfjalësh në vetvete problematik se edhe superfuqi dhe mini janë dy komponentë që sikur nuk shkojnë me njëra tjetrën, që tregojnë thjesht dhe vetëm tavanin e megalomanisë provinciale. Sigurisht që Skavica nuk është konkurente e centralit bërthamor që do ndërtojnë Shkodër. Besoj që njerëzit e mbajnë mend që në planin për të krijuar mini superfuqi energjetike ishte edhe një central bërthamor tek ura e Bunës. Këto janë gjëra që ne nuk i arrim dot realisht, pasi ne nuk jemi të dytët mbas Gjermanisë siç ishim në kohën kur ishim duke u bërë mini superfuqi dhe duke synuar të ktheheshim edhe në një prodhues atomik i energjisë. Por ajo që është e sigurt është që Skavica është një gur themelor në plotësimin e një mozaiku të projektuar bukur, me thënë drejtën, në të shkuarën e largët, por të paralizuar ende. Dhe për më tepër, shumë e rëndësishme kjo për ne, por shumë e rëndësishme dhe në kontekstin e kohës që jetojmë, me Skavicën ne rrisim kapacitetin e prodhimit të energjisë pastër dhe me parkun fotovoltaik që do të filloj të ndërtohet, me zgjerimin e mëtejshëm të kapaciteteve të energjisë diellore dhe me futjen e komponentit të ri të erës, ne diversifikojmë burimet e energjisë së rinovueshme dhe brenda korrizës së plotësimit thuajse 100% të nevojave tona. Kjo, besoj, e bën Shqipërinë një fuqi dinjitoze energjetike, jo superfuqi, po një fuqi dinjitoze energjetike dhe pa tjetër që i jep mundësi ekonomisë të marri një injektim të rëndësishëm në një fazë transformimi dhe tranzicioni, ku ambicia jonë është që të dalim më të fortë pas dy goditjesh njëra pas tjetës që morëm. Pas dy goditjesh njëra pas tjetës që morëm me tërmetin dhe me Covidin. Dhe përfshirë këtu në planin e përgjithshëm, ku rindërtimi ka nisur dhe do të intensifikohet jashtëzakonisht gjatë këtyre muajve. Qershori është muaj ku shumë kantiere do të hapen dhe në vijimësi do të kemi kantiere pas kantieresh me një zinxhir të gjatë dhe të fort punësimi, ku së shpejti ministria që për hir të vërtetës meriton të gjithë respektin sepse është fokusuar me rezultat konkret deri tani tek disa projekte të mëdha, besoj që do të na mbledhi përsëri për të lajmëruar fillimin e procedurës dhe kur them procedurës e një procesi që na çon në kantier për aksin Milot Fier, duke kaluar përmes Thumanës dhe Rogozhinës, ku shpresojmë dhe besojmë që me rikthimin e normalitetit spaku, normaliteti i procesit të pezulluar të aeroportit të Vlorës do të rikthehet dhe ne do të kemi brenda vitit, shpresoj, kantierin
dhe me radhë në një sër vepra të tjera, kemi gjithë arsye të jemi shumë optimist për vitin e ardhshëm, dhe kur themo shumë optimist për vitin e ardhshëm, kam parasysh jo vetëm adresimin e pasojave dhe kurimin e plagëve të mëdha që hapi armiku i padukshëm, por te kalimin e tyre dhe kapërcimin e parashikuar për ekonominë, si rezultatit gjitha reforma, si rezultatit gjitha përgatitjeve të bëra deri këtu. Po e mbyll me një thënie, pikërisht nga zona e Ujmishtës, aty ku është Skavica, një thënie për të pazotët, sepse pazotësia e ka sjell për Shqipërinë që shumë gjëra që mund të ishin bërë shumë kohë më parë, të marrin kaq shumë kohë, dhe po të parafiturosh se ku do të ishim sot nëse ato që ne me shumë përpjekje dhe jo pa të meta kemi bërë, qoftë në planin e reformave, qoftë në planin e projekteve, është vërtet e dhimbshme. Është e dhimbshme. Nëse reforma drejtësi do të kishte nisur 25 vite më parë, sot do ishim në një Shqipëri tjetër. Nëse të gjitha me radhë, sot do ishim në Shqipëri tjetër. Megjithatë, ne nuk mundet dot të kthejmë kohën, por mundet që të fitojmë sa më shumë nga koha e humbur. Dhe shpreha thot, drini mjalt me i pru, s'munën gjyën as gishtin. Jo thot që në fakt, Zoti e ka bekuar këtë vënd me gjithat mirat që i duhen për ta pasur vëndin ku populli ti jeton në normalitet, arsyeja pse sot ne jemi ende në kërkim dhe me përpjekje të mëdha të krijimit atij normaliteti ekonomik dhe social është pikërisht ajo që drini mjalt ka pru, po të pazotët se kanë lënë këtë popull të ngjyrë zgjistin. Duke ju falendëruar edhe njëherë gjithve dhe sidomos ata që kontribuan për këtë projekt, do i shprehur mirënjohjen time edhe partnerëve tanë që dashamirësisht na dëgjuan edhe pse si gjithmonë me vonesë, por vonesat e tyre janë të justifikuar, dhe duke uruar që dhe Skavica jetë kantier vitin e ardhshëm siç e kemi planifikuar, por mos e dhënë Zoti të na dali përpara në një goditje të tretë, shpresoj shumë që së shpejti të jemi këtu për projektin tjetër të madh të infrastrukturës, rrugën Milot, Thuman, Rogozhin, Fier. Faleminderit. S'ka dhënje dore të ndalemi thjesht duke përfituruar që vitin e ardhshëm të jemi në kantier pa maska edhe pa distancë sociale.